Ky është vendi ku mund është mi kry krejt pagesat. Mund është mi pastru end edhe me kry pun tjera pa e menu ku ki me pagu ujen. Edhe energjin kur ta pagun, borgji fshihet si me pagu në Kesko. Mos u mërzit, edhe dënimin e pagun aty. Ky është vendi ku mundesh mi pagu krejt, me dërgu dhe me pranu pare nga gjithë bota me provizionet më të lira. Kapital Ria. Shpejt, sigurt, lirë.